Kanali i ureve të larta në zonë e spitalës, pranë shkollës Demokracia, është të imbushur me inertë dhe zhavarët të dekompozuara brenda seksionit të ti. Tubët e ures janë të imbushur me ujë qitani. Kapaciteti i vendimit të ujëve të shmend në rast se shira është rrëmbyeshme, është krejtësisht i papërballueshëm, dhe sikur se ka ndodhur në raste të tjera, ujët kanë për të përfunduar brenda banesave të zonës. Mbeturinat plastike dhe lëndë të tjera inerte kanë krijuar tashmë një shtrat solid mbi sipërfaqen e ujëve të ndenjura dhe mbi to lëvizin lirshëm shpend shpijak, si dhe gjallëse të tjera të egra që e kanë kthyer në habitatin e tyre sipërfaqen e të mbushur të kanalit, i cili në kallamishet e shumta duket se sipërfaqje e pyllëzuar. Banorët shprehin shqetësimin se me gjithë premtimet e shumta, gjendja në këtë kanal nuk ka ndryshuar. Madje sipas banorëve, ujërat nuk rrjedhin më në këtë kanal, pasi nga punimet që bëhen, kanali është bllokuar në afërsitë të varrezave. Përmirësimi i situatës së rrezikimit nga përmytjet vjen vetëm nga pastrimi që i duhet bërë kanalit dhe kjo nuk duhet lënë për të bërë situata votimesh, thonë banorët. Ky është kanali kryesor i ujërave të Zeza. Është bë problematik për të gjitha personat e lagjes 15. Kam shku gjitha ne, kam bë një kërkes për ardhjën e pastrimit kanalit. Ato nuk e morin, nuk e ven ujë në zjarë pare. Përse? Vin kërkën botat, atë do bëhet kjo, do bëhet ajo. Kjo është shkolla Demokracia këtu, këtu kalojnë fëmijët. Ndodhet përmbytje, ja ku janë dhe mbeturinat, që i hullin qytetarët, nuk shkojnë me i hullë poshke koshi, po i hullin këtu brenda. Përse është bloku kanali? Nga punimet e kanë bloku atë aty përpara që hikte ujti. Ke ura tjetër është bloku pare, nuk ka ku të hiki ujti. Ke lagja 8 është bloku pare kanali dhe në bisi përpaqin e rrugës kryesore. Pra ne unë do t'i bëjt tjere prefekti Durrësit ose kryetarit bashkisë të vitë të mori masa, sepse neve ishi me në ranë, ne në hynë ujti shpitë. Sa herë jemi përmytur? Ne jemi përmyt 15 herë jemi përmyt këtu në Durrës. Gjendja e rëndë që shqetëson banorët e kësaj zone të spitalës është sikur se kemi paraqitur edhe në zonat e tjera, kryesisht në atë të Kënethës dhe në Shkozet.